Atëherë thrasim dhe aktorët e tjerë në skenë. Hajdeni. Jemi gati për momentin e videoklipit. Ja, mos u zhvishe gjithë. Albano, urdhëro, Albano, ti je djali i cili ka njohur një vajzë që e do shumë. Po largohet sa i afrohesh ti. Dakor? Kozma Dushi. Yes. E ja u shoku ynë të kemi pritur. Juli, urdhëro. Është një vajzë. Ti dhe ti të keni një shokët. Po. Ndërkohë Cubi është vajza, Gjeni është shoqja e vajzës. Fillojmë videoklipin. Dale, prit. Dale ta bëjmë tamam. Çuna, kujdes, se do të ndihmojmë shokun ton Albano ose Kozma për piacere. Për piacere. Profesor i bira. Gati jemi. Turian, tash i fillon filmi.